Nga ka qenë katastrofale da, ta, për në dërgjën. Nga ka 14 shkurt, ka qenë momentumi për dhe cilin ti po referohet. Jo, dë në nëngretar, dë në nëngretar, sekretarit përgjëshëm, në njërës njërë që kanë qullit e kënë drejtë hundës. 14 shkurti ka qenë qen dita që e ka vullosur këtë që po thonjo. Dhe pas asaj dite, lëdëkaj nuk ka qëndruar e njëjtë. Nësë ju më thoni që ndjesia juaj është që LDK është aty ku e ka gjetur 14 vjetë shkurte, atër mund të pajto, të mos pajtojnë. Po me një lullë nuk qëtë pranvera? Absolutisht jo. Dhe kjo është pranvera për cilën po flasim ne dhe jo lullja. Dhe këtë po e them unë. Unë mezi po, po presë që politika. kjo të shpalose dhe në të flasim për ide dhe koncepte. Më pas, nëse ti bindesh ose jo është që është që në do të kemë shumë dëshirë të ndëgjaj. Sepse unë nuk dua më të flasë për të kaluarën. Unë jam gjeneratër e sakt, por ajo që mua po më pëlqen, është fakti që me gjithat qytetarët e Kosovës po reflektojnë pak më ndryshra, sepse ne po dalim po ta kome me ta. Dhe në fakt, ideja e konceptimit të një Kosovës zhvillimore, duke mos ju friksuar idejve të mdha po ju pëlqen. Po ju pëlqen që të mos e materializojmë dhe shfaqim Kosovën si diçka ku gjithë janë të varfën dhe duhet në besin t'il. Po ju pëlqen si diçka që nuk e shre Kosovën si kur dikur që vetëm jep uh, nga 50 euro e 100 euro për mirë bajtje mirëmbajtit të një parazitivizme a, dhe dhe që mund të kryuat në shoqri. Dhe pra po them, dali me program dhe krahasoni më pas. Krahasoni a është i njëtë. Krahasoni apo flasin për qështjene njëtë. Krahasoni apo flasin për konceptet e njëta, apo kemi shkuar me të dëvërtet një hap më pas. Dhe Unë pra po them, keni të drejti shtroni këto pytje dhe pra po them e zi po prest flasim kur del kërit programi, sepse jam të e dosht këtë program. Ndo shta është naivitet i imi, por është më te i përbesim se sa na, naivitet. Kur vim të drejtsia, uh, një qështi që duhet cekru shë vetingu që kam betur duhet për mbyllet. Kjo është do thot edhe diçka që është futur në, në, në programin e LDK-s, që në fakt është njësur nga LDK-ja vite më parë. Por ju kënë pasur Absolutisht që kanë pasur kritika. Dhe jo vetëm për vetingon, dhe mua më vjen keq të them që ju kam thënë që do dalë kjo që po dalë, që sot s'ke vetingë. Nuk e ke vetingu që është njësë, por ne mbeti duhet i përmbyllim, duhet i përfundojmë. Atë që kam bet nga vetingu duhet ta përmbyllim njëherë për gjithmonë. Dhe koka që preken, preken. Fatketësia është që nuk do të preken një atë përshonë. Pas kam e ndërhyrë në drejtësi edhe nga ju. Fatketësia, po tash, ndërhyrë në drejtësi. Shiko, reforma... Se preken koka, ati për ndërhyrë në drejtësi. Zotri Raci, ta bëjmë në diferencim në mes të reformimit të drejtsis dhe ndërhyres drejtsi. Reformimin në drejtsi është kurti përdor kanale demokratike dhe kushtetusit të reformimit drejtsis. Kapja e drejtsis është kurti në mënyrë jo demokratike, me gju arbitrare dhe populiste, fletë për rase individuale, fletë për individ të përveqëm dhe të bë shandash politik karshise cilit. Kjo nuk është reform drejtësi. Nuk është reform drejtësi të dalë krye Ministri Republikës Vendit dhe thotë nuk do të emrohet krye prokurori pa bekimin tem. Ajo nuk është reform drejtësi. Ajo është ndërhyrjen drejtësi. Si ndërhyrjen drejtësi, drejtësi, drejtësi është të dalë Ministra drejtësis antarin dhe, fundit, dhe të flasë me raste individuale të flasë me raste të përveçme. Jo, zëtë i raci. Jo, zëtë i raci. Gjdo shtetë demokratik. Në e prit, antarin në në të themi kushtetutën Republikës Kosovës si një dokument që duhet respektohet. Omre, po kur ki mision me reformu jo, jo, jo. shtetin, vetëm një, një moment, vetëm një moment, vetëm një moment, vetëm një moment, jo, jo, nuk s'ka lidhje, jo, jo, nuk është pun, nuk për diskutimi, nuk është për diskutimi, u shtetuta Republikës Kosovës nuk është bërë kuturu, është bërë mbi fundamente demokratike rjedhemisht prekja e saj mund kuptoj jo demokratizimin, apo fuqizimin, fuqizimin e demokratizimit. Ta shka ju pëthoni, është që potencialisht prekën edhe akui e bëjes, praktika ndërkomtare e bëjes e cilat ndalon shumë gjëra për shkak që janë jo demokratike. Dhe kjo është vija e hollë e jona, ku ne nuk duham të kalojmë. Nuk duham të bëjmë reformime jo demokratike, sepse ato nuk janë reforma, ato janë ndërhyrje. Nuk duham koka njerëzisht sepse ne i kemi përzjedh individualisht. Nuk du gazmiro atë se mu Gazmiraci ka mu ljargu për mes një procesi demokratik, sepse Gazmiraci është plëtsisht pa integritet për shka të dëshmive që i nëzjerë një sistem demokratik. Kjo është dalimi. Gazmiraci nuk mund të mund me gjyku, sepse s'pon pëlqen, sepse pas ka qenë para 10 viteve, atje e ka shua një status që s'mka pëlqy. Ose, Gazmiraci si prokuror nuk duhet mos me pëlqy, sepse po ma ndjek një aktar politik. Gazmiraci duhet mos me mpëlqy në qovë që hezitën me mandëri për ndjek një aktar politik për shkak që unë jam për Kjo është diferenca. Dhe në fakt, që është ja tjetër tek drejtsia për të evituar do mos dëshmërin që të preken sa më shumë njerës, është digitalizimi. Digitalizimi i plot i sistemi të drejtsis në mënyrë që të reduktohet optimalisht, maksimalisht dora e njeriut aty ku s'ka nevojtë. Kur vjen puna të adresimi lëndve, të përzjedhja e lëndve, të dërgimi i ftesave, atë në që ka ndodhë sëtë. Sëtë flitet që kur dërgon ftesat, paguhet individi që të mos e dërzoj ftesën që po kena fatë shtesë, kjo nuk do tjetë e mundur më pas. So që ka ndodhë si kja avokat si që shkojnë, si pagu, si pagu. vazhdimisht kje pas që është që janë adresu në raportit e progresit, do me thë nuk po flasë në vetë vete. Kjero,